Adhuruesit e artit skenik në Kumanov, sonte do të kenë rastin të përcjellin premierën e radhës të dramës shqipe pran teatrit të Kumanovës. Këtë herë në skenën e teatrit Kumanovar do të shfaqet premiera Revolveri e autorit Gabor Gorgej, kurse në regji të Neat Mehmetit, ndërsa në rolet kryesore do të paraqiten Mirsad Abazi, Ilber Murtezi, Musa Isufi, Mendim Murtezi dhe Ismail Kasumi. Hollësi rreth premierës së sondme në një konferencë për gazetarë si regjisori Neat Mehmeti, si dhe protagonistët e shfaqjes. Drama shqipe në Kumanov tani është në prag të premierës Revolveri të Gabor Gorgjev në regji të Neat Mehmetit. Kjo është shfaqja 8 me radhë e punuar pikrisht nga drama shqipe dhe shpresojmë se do të kemi publik sikur herave tjera. Unë kam dashur që këtë tekst, dhe më thonë të cilin e kam adaptuar, kam dashur që të bëj edhe më aktual, duke e adaptuar për rrethanat tona. Këtu poenta kryesore e shfaqjes është paradoksi, i cili dhe më thonë i paraqet disa personazhe të cilit, edhe pse kanë pushtetin si pushtet, ose të them ndryshe fuqin, prapse prapa të bëhen e robër të pushtetet të tyre. Më thoni, humbasin lirin, jetojnë në një farë iluzioni, ku froni si fron, kariga si karik, ja merë atë vitalitetin njërzor, atë njërzorën, dhe shëndron e të huajson në një person tjetër. Këj person tjetër nuk ka, dhe me thonë, prekje me realitetin, përshkak se gjendit tani në një situatë ekstatike, të ekstazës dhe imperativi i tij kryesor është vetëm se që sa më tepër kohë të mbesin e pushtet. Mendoj se kemi të bëjmë jo me një koncept klasik sa i përket shfaqjes, është një koncept krejt ndryshe. E them këtë sepse ka gërshetim të aktrimit, ka gërshetim të koreografisë, të dance theater dhe shumë gjërave tjera, tani mos i zbuloj, besoj se nëse mbrëma dhe të shihni. Roli im personazhi, dhe më thonë, është i Cukit. Ka të bëjmë me një bandit, të cilin e shofmi gjithë shfaqës, ku kur e ka pushtetin, është me një transformim disi, si më thonë, si Jekër, si Luan. Ndërsa kur se ka pushtetin, është një frigacak, që nuk mund është edhe me besu se sa frigacak qaj Luan i delë. Premiera Revolveri të shfaqje sonte me fillim në ora 20 në teatrin e Kumanovës, kurse si zakonisht edhe sonte, sala i këti teatri pritet të mbushet deri në vendin e fundit.